E burr karin e burra, ai të morë me këtë karin e gjithë. Vazhdo daku, jo nuk e gati. Ja shopim, aty marë. Po leje. Po shopim pra je. Po ça, po ça kare do qishje, shopim. Ha, po bëni u shopim pra. Mos bëni si ka zë. Po Jo ika! aty. Do qishim. Shopim pra. Ik më rrop trashi! Shopim me ça do na qish pra, ha. Shopim. Po thot me fjalë mu. Nxirre më do të Thot me vepra. Nxirre pra ta Me shohim. vepra ta qipe ka! Nxirre pra. Nxirre më. Ika! Jo, se i shef me thjesht. Për ta shohim pak. Nxirre më. Nxirre. Nxirre më Pak, shkara. pak, pak. S'ka dalë nish nga ko. Kështu shumë qeftas, kështu shumë qeftas. Ja, ja, Ne jemi më. Ka, ika e! Bo muzika këtë. O, ti më ime. O, kush është jotja? E. Oh, prit më të shoh. Hajde! Kjo ajo leva jote kjo. Ika ty pjell muti, ika Na, ne! na sa leva jote kjo. Oh, Pash zotin ne. oh. Nxirre pra. Ika! Nxirre pra. Oh, piçke. Ne jam mo nërza leja bu. Mos e fiksa ko do bu. Motherfucker. Ui! Vllai qa ke bo mos kërë kjo vi fare. Ah, të pëlqe, ha? Ha, motra? A mo në s'kërë pushon. Ke i që gol Rezak ka koma. Sergio Ramos. Cristiano Ronaldo. È stata una bella chance per andare in vantaggio. Potrebbe costare caro questo gol. Ke fillu për kamera, shko këtë që më likë, se. Pa më leje bur t'lujm, pash zotin. Jo, pra t'ja shohim me këtë që do me qit ky. ky. Shohësh ti. Po do shoh kamera apo jo? Je më për sa pederast ky burr. Ku so Do si pederast? kam një gja ati. Ku so Që pederast? qitë mbyll me 500 leksh. Ku so pederast? Na motra. Motra. O motra. La motra. Hajde këtu, më merr çik të goja. Ha, mos ki tur. Si që e nezë e dita kuqe, fiksi për ato filma. Që e ato filma në punë kuqe. O, mos më prek mu, s'po të prek njeri. Kuq. Pra. Ja dhe skerdi po që po qihet e bytha nga Ardioni Sinonit. Loja është baras pesh 1-1. Siç mund ta shihni, Skerdi s'di me finalizu. Topin e ka Chelsea në kom. Ecën Anelka. Anelka, Anelka. Tërbohet Anelka. Oh, më zotin më. O jono, sa të marrë lojën, ta zhveshim e qik. Wow, wow, wow! Si ma ty lojë. O, të Okej. shara. Vetëm parim nuk u qyta. Po shop saj, po da. Si pëlqyer. Kam si kar, çmate kar, çmate. Qarrot kar jo. Ja, më shumë mërzit. Sa të marrësh lojën? E po se nxorra në YouTube put ma bësh. Biblia Skerdi do them. Ne më le të çiç YouTube ti bu. Do ta nxjerrë se bo më kot. Unë të bëj shumë, të bëj Jo shumë. video skerdi, bilja. Biblia pra tash, Biblia. Biblia. Do të qa? E ka bilen për veta i bu, nuk ka për të pas bile për ty. Po. Këtë së dia Lena i ditë ti. Po punë më, Po mjafton ta nxjerrë, shohim. nxjerrë me se Ne për ta shohim. zotin. Po ika! Pash zotin mos e luje burra. Jo, më nga ta nxjerrë, ja Po pa le që ka. burr mudin pash Po zot pse sa ti i piksohesh ndodh, se valla? ti si kar piksohesh. Po jo, më nga ta Po nxjerrë. le burr mudin. A ke le. karmë? O, a ke karmë? O, Todi. A ke Nuk ka karmë? pra jo, po ik tash. Me ty po flas. A ke karmë? Si ke zoni. E me toti, shkërdhat, a ke karmë? O leget. Gjeva dhe mund para. Keqen vllai di Dinamo, se kjo garë. E dreqi për sy çap. Ua! Ja dhe skerdi që do të shihet tash. Ardoni Sinoin ka bo golin. Prej të afrojë që këtu. Ku është kjo? A di pse bën na golin? E di më shoku, s'është e vërtetë. Ardioni Sinonit, siç e shihni, rezultati është 1-2 për Chelsea. Por. Çunat janë të uqim byth, çunat e Realit që të hongër tretin. Ja dhe fytyra këtij bythqirit vogël si është që tregon bilen që pasaj Bash golin le. Do ja shohim. Ba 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 ba. Skerdi do të zhvishet nuk do. Rruzha mos qesh Rruzha se pastaj ke radhën ti. Skerdi është duke u qirë në këto momente. 1-2 nga çunat e Chelsea. Si që shihni dhe vetë, Skerdi s'di me lujt, ka shumë tifoz, ka gjithë shokët e vet to. E mirë, mirë. Po të bësh skerdi gol, çfarë do bësh ti? As nuk bo fare. Qa, për barazimin e? Ah. Për barazimin me u gëzu Skerdi Bejzare. Shih, Shofim fytyrën e Skerdit këto momente, pastaj do i shofim bilen dhe do ja nxjerrim në YouTube. Skerdi është skuq këto momente, nuk e ka me jem fare. Qa ka? Qa ka? Skerdi për një moment ka barazuar. Por prap nuk evitohet bilja pa dalë në YouTube. Ka mi prej qik rezultatin, ha? Ardioni Sinonit e ka toleru në këto momente duke e çu lojën 2 me 2. Loja vazhdon. A e pa se do ta shoh pastaj. Elegant, pastaj do ta shoh. Pa më Nuk- le. nuk e bile apo nuk e ka? Ba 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 ba. Mot, Po ti mot. thua rrafje më valla, çka ke Më ti? çke burr se ai Qa? O të u ngrit pra të thonë unë, unë ta fus kështu, unë Po sa bëj të këtë. tonë të shi po ngritësh ti ma. Pyetja funit dhe do e le, qa ke bile apo ka? Bile kam, hik tash. Qa ke? Burrash nuk ngacoj më, nuk ngacmoj. Bile apo kar, qa ke? Kar. Ha? Kar. Nxirre ta shoh për qesë, nxirre kuç ku hudi. Nxirre. Elegant. Është net kjo, ha? Shoku jo do të shohi bër. Ja ku shoku jo do të shohi bile. Shumë bukur, maroj. Penaltit në këto momente gjuhen. Penaltia parë gjuhet nga jashtë nga nga kokra kurvës tu që hu penaltit. Gjuhën Ardioni Sinonit rrjet i qinonën Ardioni Sinonit 1-0 dhe ky kurvat po gjuh dytën. E umi prap kurva dytë Skerdi ka hum dytën Bëqiri Gjuh Ardioni Sinonit Ardioni Sinonit Rrjet e qiu prap Skerdin Është e tretë Po pra, ka mi trapë. Më të kaj. S'ka problem, s'ka problem. E qiu. S'ka problem. Ti u ve. E qiu në tretën. Nuk ka, maj, maj, stopi cik. Ua, ja derdhi më jenë, fitun. Çunat e Chelsea. E ka në drejt, po si për gjitha. Sa jeni, sa jeni? Ha? Kjo uzi. Gol! Gol! Dhe s'kem, ajde Jono! Ka për ta Jono! Qa të bësh, qa të bësh? Ta ka ti sa shiun, që më bëmu si gangster. Po nxirre. Ale, go. Kape, kape. Sa ora, leja ma amo le. Po leja ma qitë më ta shohim. Nxirre, nxirre kur. Ma çfarë ma? Bëj telefon. Nuk do flas lef turizmi. Çfarë pa çi? I ka rrotoj. Ma po mu si agresiv kot. Çishi? Mas po si kur kur ve keqe mo. A e to, mirë a ke bile a çka ke? Çka ke bile a çka? Çka ke? Po i ka ane. Kush bile? Çka ke? Jo, e që një bile, po pati bile. Po pati bile ke. A ke bile? Bile, u filmu. E kur mu.